hyrje. Janë 85.000 banorë qytetit Krujës që nuk dinë se çfarë po bëhet në këtë pjesë rrugë. Ne nuk jemi që mos bëhet rrugët, ne jemi që të marrë zhvillim sepse rruga është jetë për gjithë, po që të nuk kemi pas në asnjë vend botës që në një qytet me 85.000 banorë mos të ketë një dalje. Prandaj, ne po kërkojmë drejtën tonë, po kërkojmë thjesht projektin, ta pishohet projektin, çfarë po bëhet në këtë rrugë. Sepse ja rotonda ku ka qenë, ne këtë kërkojmë. Ato që ka ishte për me marrë akses si qytet, për me marrë akses 85.000 banorë, për me marrë akses qyteti historik i Shqipërisë, qyteti ku nifet Shqipëria. Jo ta lesh mas që mos ketë asnjë lloj dalje, mos ketë asnjë lloj privilegji, këto njerëz nuk janë kafshë, këto biznese kanë dhënë jetën këtu. Këto njerëz që këtu janë për mi i mi biznese. Nga kjo rrethrotullim që jemi këtu, deri në tapis, janë për mi biznese. Këto biznese, a kanë një të drejtë, kanë një të drejtë që të ketë akses për mu futë më të stratë? Ky popull ka një drejtë që të futet të ketë akses. Pse nuk vehet? Ne përkojmë gjë minimale.